Tu në i besoj ministrisë, ministria ka thonë që ashtu në i besoj. I kum besu edhe atëherë kur ka thonë, ministria... i kum besu edhe që thash kur ka thonë. Valer, ministria mund me thonë që adon, po unë rast atina që a thonë. Unë nuk i besoj që ka thonë atina. Unë i besoj letën që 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 ministria. Unë i besoj nejën atë ministrisë. Nejën atë kush i ka shkruë. Po, ministria është një institucion. Asë një nejën nuk e gjonë ministrisë që shkruën. Asë një letë shkruën që dohet me konën e time. Dohet me konë i denu me vendin prem. Veç opozita ka shpi këto në netime. Cila opozitë, Faruk? Opozita e Federatës. Faruk, pikërisht. Që je pjesë e këtyre do ti? Ako opozitë e Federatës? Faruk. De, po, la që, një, ato s'pe bëjë shumë saj, se neutral, valoni pa i pari, valoni pa i pari, opozitë maj modhi. Po, të, ajo opozitë, sepse unë me dojnë ndryshe. Po, të me bavën tem ka njerë spajtu, në shumë e thunë, ta vlerësoj shumë ato, ta vlerësoj shumë. A më vishë ti për ma vlerësoj në këtë në Kosovë? Jo, në ta vlerësoj, unë ta vlerësoj të edhin bëllë shumë i, ta vlerësoj që si je spajtu është. A thunë me ty spajtu është, apo të kam të? Nuk do me thunë këtë që është opozit. Ku, a, jo, opozit je, pas kolin. Kush është i vujt pasuaj që t'ashtë? Kush është i vujt pasuaj? Çka ku më thonë une para 10 orit, 10 orit, po vetë për fojt kujna, për fojt kujna. Asë një herë nuk ku më thonë që i filoni apo vistiti. Jo, në ashtë asë këtë të. Procesi i licencimit. Hej, ngom, okay. Dikush du të mi morë për qësif të. Po, Federata është institucion i cili na jemi në nëmbrellën në tina. Po. Dhe na operojna du me thonë që ajo është organizatë e cila i regulon garat, na mbikëshy neve që ka bojna. Ata janë përgjes pëse na sot i kemi totalisht rregull. Edhe pikë nuk ka rregull. Në rregull. Edhe sikur. Ai ka për ministrin, fal bëra. Ai ka për ministrin Federata në rregull dokumentat. Pse vëllezët niti nuk e licencon Federatën? Edhe me qit kusht. Pse me vujt valën Zymeri edhe Lulizim Afrozi për shkak Faruk statut? Faruk. Nëse unë si kum bëu gatë unë vuj pasojë. A ka dalë ministria? Për mua? A ka dalë ministria ose komisioni i licencimit zyrtarisht me e komentu ose me dhon përgjigjen për statutin të cilin e kena votuar me datën 27. Po flas gjithmonë jo, Valer, valer, jo, ha? Jo, valer dol. Pse nuk ka dol? Gjithmonë Valer nuk ka dol. Valer gjithmonë po thirrra. Nuk është po thirrra me atë që kanë biseduar këta tre me ministri. Po, mirë besë kanë biseduar, po nuk do të thonë që i kanë sharu krejtësinat aty. Okay. Jo, unë po thirrra ato çka kanë thonë këta, mfal. Po unë po thirrra ato çka ka thonë institucioni dhe çka është me rregulla. Ministria ka thonë që në momentin që dorëzohet statuti të cilin ju e keni votu, na ata i kanë kohë një 3 java, 4 java, s'di so, për me e pa nëse ka shkilla si ju, statuti, edhe për me dhonë rekomandime. Ma t'ju kryo, dota... Ministria është obliguash me dhonë me të fyjë një moment. Pre 28 i dytit, ministria asë një mjenë nuk e ka thynë Federatën e futbolit. Vesh një moment, një se të pasaj. Pse? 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 E ka për obligime këthyë. E pse? Pse se ka këthyë? E ka obligime lypë shtetë. Sigurisht jënë të isharu dokumentë. E ka obligime lypë shtetë. Zotë Arçi, jo. Ka obligim me lyp shtetë ministria. Kone ka obligim me lyp? Me lyp dokumentat se s'është në rregull diçka. Po ajo është morë tu i konsultu dokumentat natyrë. Çish di mujt deta? E ka prit 30 ditën. E pse ju e keni lënë bashkë me 30 ditën? Pse s'keni reaguar me 20 me 30 korrekt 2022? Na kena të federata. Na sekretari ju me federata. Po po bre po. Po dhe pse me sekretari ka thonë na kena të rrezuar në rregull dokumentat. Ata kanë besuar që janë në rregull. Nëse nuk jetë në rregull, ne mund të thotë kemi dorëzuar një dy herë që kemi nuçi në rregull. Valen. Po ne kanë kthyer rekomandimet që plot sajo çto. Valen. Nuk i mirë ato çto. Valen, ne mund të thotë, ne mund të ditë ministria s'ka kthyer as një email kur gjithçka kërkuam me unë është në rregull ose s'është në rregull. Faruk Satovsi, a e dini ju që 6 muaj ditë Federata, mos thon mas mos kopra apo emra, nuk ja ka kthyer ministrisë fare hisja ka përfill kërkesën. A e dini ju? Po çata na kanë anë gjendje. Çfarë kërkesë? Po çata? Për licencim, që i ka thon fillon procesin e licencimit. Fillon procesin e licencimit. Ja është lehtëshëm. Faruk, keni dhënë statutin e Zëmrit. Po absolutisht ka dhënë. Vesh në moment, kemi pas kur të ska dal. Kur do mi me liru ska dal. Kur do ska dal. Ka dal. Kur do ska dal. Ne lirojmë zotin Naxhi dhe kthehemi. Nëse është Faruki aty se nuk është i informuar për këtë sen. Po, nuk është problem për këtë sen. Nëse do të sosh vendosë ju atë vendosë. Ministria e Kulturës dhe Sportit ka gatit rekomandime të cilat ka problem Federata e Futbollit të Kosovës. 7 pika publike në kona, ajdeni. Po, ne ke lexu. Po, ajdeni cilat janë. Po, cilat janë? Ajdeni cilat janë. Po, jo më pas. Ai kanë ndryshuar Federata. Po, ne kanë ndryshuar, mora, i kanë ndryshuar, i kanë plotësuar se ata kanë thonë se është problem Federata në takim me njerëz. Jo, ato në ato shtëpi ata po nis, vënë ani pyetë kanë thënë. Ë, zoti Pytyçi. Pyetja e fundit, se do të më liru pasi që e di që jeni në angazhime në emisionin tjetër edhe keni kohë angazhime sonte. Po do më të pyet për takimin e nesërme në ora 16 që do të bëhet në zyrat e Federatës së Futbollit të Kosovës. A keni ftuar të gjitha klubet dhe a mund të presim ndonjë bojkotim të garave nga ky takim? Në një vendim që të bojkotohen garat. Ne kemi dërguar emailat të gjitha klubeve, Superligës, Ligës Parë dhe Ligës Dytë. Dhe kanë kemi pas mundësi përmes telefonit, po ashtu kemi njoftuar. Dhe prapë shfrytëzuar rastin edhe